Jezu edhe një herë, I le të kthejmë tani vëmendjen tek fjala e Perëndisë edhe sot do të shikojmë uniteti I dashurisë në Kishë. Pranojeni njëri-tjetrin siç ju ka pranuar ju Perëndia. Edhe kam një pyetje që dua t'i jap vetë përgjigje, por njëkohësisht dua që ju t'i mendoni ndërkohë, çfarë është Kisha? Pse jeni ju një pjesë e një kishe? Kisha, sipas Biblës, është një grup njerëzish të ndryshëm që Perëndia ka zgjedhur dhe ai ka shpëtuar për të bërë të njohur kush ai është për lavdinë e tij. Zoti pikërisht ne, si Kishë, na ka zgjedhur, na ka shpëtuar, na ka thirrur neve së bashku për çfarë arsye? Në mënyrë që ne së bashku ta përlevdojmë atë, në mënyrë që të bëjmë të njohur karakterin e tij të dukshëm në Tiranë, në Shqipëri edhe më tej. Perëndia na ka dashur neve aq shumë, dhe Perëndia ka dhëruar dashurinë e tij në jetën tonë, pra ne kemi përjetuar këtë dashuri kaq të madhe, dhe ne jemi thirrur ta ndajmë këtë dashuri me njëri-tjetrin dhe me gjithë njerëzit e tjerë, për lavdinë e Perëndisë. Këtu në Tiranë edhe në tutje. Edhe më lejoni të kujtoj që Zoti unë Jezus te Mateu kapitulli 5, 14 deri 16 është një varg që fakt citojmë shpesh herë ne duket sikur I referohet një individi, edhe sigurisht që ka vend për edhe individin, por në fakt Jezusi te Mateu 5, 14 deri 16 po referohet gjithë besimtarëve, në fakt po referohet dishepujve, dhe ai thotë kështu na kujton edhe si dishepujt e tij, Kishës së tij thotë, ju thotë jeni drita e botës. Pra edhe një, ne jemi drita e botës. Kisha është drita e botës, pra së bashku, jo veçantë. Një qytet do t'i ngritur në majë të malit nuk mund të fshihet. Ashtu le të shndrit drita juaj para njerëzve, që të shohin veprat tuaja të mira dhe ta lavdërojnë Atin tuaj që është në qiell. Do të thotë çfarë privilegji të madh që kemi. Perëndia ka ndryshuar jetën tonë në mënyrë që ne të ndriçojmë botën që është në errësirë. Pra ne si Kishë që Perëndia ka thirrur ne dhe gjithë së bashku, na ka thirrur për ta bërë të njohur emrin e tij edhe një herë këtu në Tiranë, edhe më tutje. Ai gjithatë na ka dhënë neve një porosi, pra mënyra se si ne e përlevdojmë Perëndin, është që ai na ka dhënë neve një porosi, një mision këtu në Tiranë, edhe më tutje, që ne të bëjmë dishepujt të tij, duke I pagzuar ata dhe duke I mësuar ata të binden Jezu Krishtit si Zot dhe shpëtimtar për lavdinë e tij, siç ne mësojmë te Mateu 28, 19 dhe 20. Por në fakt çfarë do të thotë kjo praktikisht për ne si Kishë? Çfarë do të thotë praktikisht për ju secilin prej jush? Edhe një herë, më lejoni t'ju drejtohem personalisht për secilit prej jush. Perëndia na ka thirrur neve, pra ka thirrën secilin prej jush, pra Perëndia ka shpëtuar secilin prej jush, më saktë ka zgjedhur, ka shpëtuar dhe na ka bashkuar neve së bashku si një trup I vetëm, si një Kishë, që ne të jemi të përkushtuar gjithë së bashku rreth një vizioni të përbashkët, rreth një misioni të përbashkët, që secili prej nesh të kontribuojë si antar I kësaj kishe me burimet e tij, me aftësitë e tij, me dhuntitë e tij dhe me gjithçka që ka dhënë Zoti juve ta vini në dispozicion të Kishës, në mënyrë që ne si Kishë të shndrisim për lavdinë e Perëndisë. Pra së bashku, jo veç e veç. Sigurisht në veç e veç, ndërkohë që shkojmë në botë, ne ndriçojmë për të por ndrita më e madhe është kur ne së bashku bashkojmë dritat bashkë dhe jetojmë së bashku rreth një vizioni dhe rreth një përkushtimi, rreth një qëllimi të përbashkët. Pyetja ime është për ju është kjo. A jeni ju tërësisht I përkushtuar me gjitha burimet tuaja, me gjitha aftësitë tuaja, me gjithë dhuntit që ju keni, me gjithçka që ju keni, a keni vënë në dispozicion të Jezu Krishtit për të përmbushur misionin që ne kemi si Kishë, që ai na ka dhënë si Kishë, që të bëjmë dishepujt e tij dhe më shumë të tjerë të shpëtohen kësaj Kishe, të jetojnë për lavdinë e Jezu Krishtit. Edhe çfarë do thotë kjo praktikisht më tutje për neve? Kjo do thotë që
për shkak se Perëndia na ka thirrur neve së bashku për të përmbushur një mision, një qëllim të përbashkët, është rëndësishme që ne si Kishë kemi një unitet në mënyrë që të jemi një Kishë e shëndetshme që rritet dhe që bën dishepujt të Jezu Krishtit. Edhe një nga rreziqet në fakt që ne e dim të gjithë, një nga rreziqet e mëdha që përbën rrezik të madh për unitetin e Kishë është mëkati, ne e dim. Dhe mëkati zakonisht shfaqet në mëkatin e krenarisë, në mëkatin e egoizmit, edhe në mëkatin e plagështisë. Dhe kjo është fakt shpesh herë është fare e dëmton rënd faktikisht unitetin në Kishë. Por nuk është vetëm mëkati i hapur apo i fshet, që në fakt përbën një rrezik për unitetin e Kishë. Çfarë tjetër mund të jetë në fakt rrezik ose që përbën rrezik për unitetin e Kishë? Në fakt janë edhe qëndrime dhe sjellje që në vetvete nuk janë mëkat, por të cilat mund të shkatrojnë në fakt bashkësinë, mund të shkatrojnë frutëshmërinë e Kishës, punën e Kishës, mund të shkatrojnë dëshminë e Kishës në botë, dëshminë tonë. Në fakt, historia 2000 vjeçare e Kishës e prodhon një gjë të tillë, që qëndrime të tilla kanë dëmtuar rënd Kishën. Këto probleme në fakt nga se vinë. Këto probleme vinë ose janë shkaktuar nga pikpamje të ndryshme që ne mbajmë si krishterë rreth çështjeve të caktuara që fjala e Perëndisë nuk e thot në mënyrë specifike, me fjalë tjera as nuk e ndalon dhe as nuk e lejon drejt për drejt diçka. Këto janë çështje në fakt preferenca personale, traditave nga cilët ne vim dhe që përpiqen në fakt t'ja imponojmë Kishës ose t'ja imponojmë të tjerëve dhe s'rridhim çfarë bëjmë. Shkaktojmë faktikisht përshtjellim ose konfuzion në Kishë, shkaktojmë zënka, armiqësi, grindje, ndërgjegje të lënduara, të prekura dhe mungesë harmonie në Kishë. Por pyetja që kam për ju përsëri është kjo: a keni ju pikpamje të tilla? A keni ju disa pikpamje të tilla, disa opinione të forta, disa mendime tuaja që janë ndryshe nga mendimet dhe opinionet e disa tjerëve në Kishë, për të cilat ju në fakt përbuzni të tjerët në Kishë, ose ju gjykoni të tjerët në Kishë, ose gjykoni ata, në fjalë tjera. Ju mendoni se pikërisht këto pikpamje që ju keni, këto mendime që ju keni, këto opinione të forta që ju keni, mendoni se janë biblike dhe mendoni se gjithë të tjerët do të jetojnë sipas këtyre çfarë ju besoni. Por në bazë të thjesht janë preferencat tuaja dhe në bazë të cilave ju po i përbuzni të tjerë ose po gjykoni ju të tjerët. Dhe pyetja që shtrohet është si duhet të veprojmë në këtë rast kur kemi pikpamje të tilla të ndryshme brenda Kishës, të cilat nuk në mënyrë të domosdoshme ne nuk mund të jemi të bindur drejt për drejt nga fjala e Perëndisë. Shpesh në mes të krishterëve dëgjon një fjalë ose një thënie të preferuar që është bërë mbase një ndër thëniet më të preferuara të krishterëve, mos më gjyko. Edhe çfarë do thotë sipas Biblës të gjykosh? Edhe në fakt nëse do të kthehemi te Romakëve kapitulli 14, pra te letra Romakëve drejtuar Kishës në Rom, kapitulli 14, dhe gjithë e dim neve që apostulli Paul në kapitujt 1 deri 11 na ka shpjeguar neve Ungjillin. Në fakt, çfarë është në thelbin e Ungjillit që ne kemi parë tek Romakëve 1 deri 11. Pra nëse do t'ju pyesë dikush juve, okay, a mund ta përmbledhësh me një fjali të tërë çfarë ka mësuar apostulli Paul nga Romakët 1 deri te Romakëve 11, para se të fillonte kapitullin 12 më radh. Në fakt, mund ta përmbledhim kështu: ne bëhemi të drejtë para Perëndisë vetëm me anë të hirit Perëndisë, vetëm përmes besimit, vetëm për shkak të Krishtit. Dhe si rridhim çfarë? Kjo do thotë që ne në të njëjtën kohë jemi edhe mëkatar, por jemi edhe krejtësisht të shenjtë, krejtësisht të pranuar, plotësisht të pranuar, të përsosur, të drejtë përpara Perëndisë. Dhe çfarë ne kemi parë është që nëse ne si të krishterë, pra ne si Kishë në fakt, e kemi kuptuar plotësisht Ungjillin që na është zbuluar neve, që referohet kapitulli 5 deri 8, dhe ne në fakt po e përjetojmë këtë Ungjill, pra po e përjetojmë në jetën tonë të përditshme,
si rrjedhim, si jetojmë ose si duhet jetojmë. Në fakt, rezultati që do të sjell, në fakt është një jetë mirënjohëse, e gëzuar, dashurie. Pra në fjalë tjera, mund ta themi ndryshe. Sa mirënjohës jemi ne që Perëndia na ka shpëtuar neve në hirin dhe mëshirën e Tij të madhe në Jezu Krishtin. Apostulli Paul thotë, kjo reflektohet në mënyrën se si ne jetojmë në jetën e përditshme. Edhe pikërisht thirrjen që ai na bën pikërisht në kapitull 12 dhe 13, pra përshkruan këtë jetë të re, dashurie, mirënjohëse të gëzuar në Jezu Krishtin. Dhe çfarë kemi mësuar ne deri tani në kapitull 12 dhe 13 është që si rezultati kësaj mëshire dhe këtij hiri të madh që ne kemi kuptuar nga Ungjilli dhe kemi përjetuar në Ungjillin, çfarë ne mësojmë? Që ndryshon tërësisht marrëdhënia jonë me Perëndin, ndryshon tërësisht marrëdhënia jonë me botën, pra nuk konformohemi me këtë botë. Ne kemi mësuar që ndryshon marrëdhënia jonë me veten tonë, ne kemi mësuar që ndryshon marrëdhënia tërësisht me Kishën, që ne me dhuntit që ne na ka dhënë nga Krishti i vëmë në dispozicion të saj për të shërbyer Krishtit në Kishë, që pastaj kemi mësuar për dashurinë e veprim për marrëdhënie që ne duhet kemi brenda Kishës, kemi parë pastaj për marrëdhënie që ne duhet kemi madje edhe me miqtë dhe me armiqt. Pastaj kemi parë kapitulli 13 edhe që ndryshon marrëdhënia jonë tërësisht me të gjithë autoritetet që Perëndia na ka dhënë neve, qofshin autoritetet me të cilët punojmë në shkollë, në punë, në shtëpi apo në shtet, në tërësi, dhe në fund fare kemi parë që ndryshon tërësisht marrëdhënia jonë me çdo njeri me cilin Perëndia na ka dhënë jetën tonë. Pra Ungjilli është praktik. Nëse ne kemi kuptuar Ungjillin plotësisht dhe kemi përjetuar Ungjillin, atëherë si rrjedhim kjo duhet të reflektohet në të gjitha marrëdhëniet që ne jemi gjatë javës jetës tonë të përditshme. Tani, ne kthehemi pikërisht te kapitulli 14. Dhe nga kapitulli 14 vargu 1 deri te kapitulli 15 vargu 13, që po ne po hyjmë sot, apostulli Paul në fakt adreson një problem krejt të veçantë që ka të bëjë me Kishën në Rom, por që sigurisht që gjen zbatime edhe për ne. Pra çfarë ne mësojmë në mënyrën se si ai zgjidh këtë problem, gjërat që ai thot aty shërbejnë njëkohësisht për ta ndihmuar neve, nëse jemi në këtë situatë apo mund të ndodhemi në një moment të caktuar në të ardhmen të afërt apo të largët. Edhe në fakt çfarë ndodhte në Kishën në Rom. Edhe është interesante që apostulli Paul nuk e adreson këtë çështje, është një problem në Kishën e Romës, një problem mes besimtarëve. Por është interesante që apostulli Paul nuk e adreson këtë problem derisa vjen te kapitulli 14. Pra i duhen atij që të shkruaj 13 kapituj dhe pastaj ta merret me një problem specifik në Kishë. Pra pa kuptuar në Ungjillin si duhet dhe pa e përjetuar atë, është e vështirë në fakt të jetosh praktikisht ose zgjidhësh problemet që mund të lindin mes besimtarëve brenda Kishës. Cili është problemi konkret që ne shikojmë në Kishën e Romës? Në fakt është një konflikt midis dy grupeve. Pra kemi dy grupe në Kishë. Interesante apo jo? Në fakt, shumë njerëz e idealizojnë Kishën e hershme. Nuk shkohet në atë kishë, aty ka grupe të ndryshme. Nuk shkohet në atë kishë, aty bëjnë kështu, bëjnë ashtu. Ja ku jemi në Kishën Romë, kishte dy grupe. Një dy grupe. Edhe ishin konflikt me njëra tjetër. Fakti që ka probleme nuk të thotë që është problem. Problemi është që kur ka probleme dhe nuk zgjidhen problemet. Ky është problemi. Pra nëse jemi në kishë që problemet nuk adresohen biblikisht, atëherë ka një problem me atë kishë. Por që ka një probleme në një kishë nuk është mendoj problem. Që ka probleme në një familje nuk është problem. Ne jemi familje, ka mosmarrëveshje, ka keq kuptime, ka gjëra që ndodhin. Çështja është adresohen dhe zgjidhen biblikisht. Le të shikojmë se si adresohet dhe zgjidhet një problem qoftë në kishë, por mendoj se gjitha këto parime mund të vlen edhe në familjen tuaj, nëse ju keni një konflikt me njëri-tjetrin që në fakt rrallëse ndodh apo jo, nuk ndodh asnjëherë apo jo. Jo, ndodh çdo ditë. Le të shikojmë fakt se si na tregon fjala e Perëndisë se si mund të shikojmë konfliktet në syrin e Perëndisë. Edhe një herë më lejoni të kthej pra vëmendjen që çfarë konflikti kishte. Ishte një konflikt midis dy grupeve që apostulli Paul referohet në fakt besimtarëve të fortë, që janë njëri grup, dhe besimtarëve të dobët, që është grupi tjetër, ose atyre që janë të rritur në besim, dhe atyre që janë të rinë në besim, atyre që kuptojnë dhe shijojnë lirinë e tyre që kanë në Jezu Krishtin, dhe besimtarët të tjerë që akoma nuk i kuptojnë rrjedhimet si duhet të ungjillit në jetën praktike apo në disa fusha caktuara të jetës së tyre. Kështu që duket që grupi i besimtarëve të dobët janë judenjt
që akoma nuk janë shkëputur nga ligjet dhe urdhërimet e dhjatës së vjetër dhe besimtarëve jo hebrejnë që në fakt nuk shkojnë në një problem ose nuk shikojnë në një arsye për t'i mbajtur më urdhërimet dhe ligjet e dhjatës së vjetër. Pra është edhe një konflikti midis dy grupeve që pali i quan të fortët dhe të dobtit dhe është rreth 3 çështjeve kryesore. Pra edhe një, pra le të jemi qartë që po flasim. Kemi 2 grupe brenda Kishës. Grupeve që i quan të fortët dhe të dobtit. Dhe janë 3 çështje kryesore që është problemi midis tyre. Cilat janë këto çështje? Njëri grup thotë që nuk han të ushqime të caktuara që ishin të ndaluara në dhjatën e vjetër, por që nuk janë të ndaluara më në dhjatën e re, ndërsa grupi tjetër han dhe pa ndonjë problem këto ushqime, grupi që ishin besimtarë të fortë që hanin të gjitha ushqimet, përbusnin në fakt ata që nuk i hanin këto ushqime dhe këta që nuk i hanin këto ushqime, në fakt i gjykonin ata të tjerët që i hanin këto ushqime. Pra kjo është njëri problem. Pastaj problemi tjetër është një grup e respektonte ditë caktuara si të shenjta, sipas dhjatës së vjetër, mund të ishte për shembull dita e shtunë, kurse grupi tjetër thoshte që jo, në Krishtin ne jemi të lirë, pra nuk ka ditë më të shenjtë. Çështja e tretë ishte se njëri grup pinte, do të shikojmë më vonë se për çfarë bëhet fjalë, duket se është çështja e pirjes së verës, dhe grupi tjetër nuk pinte. Edhe do të shikojmë se si pali adreson këtë më vonë. Por edhe një problemi i cili është, domethënë se rezultati i këtyre pikpamjeve të ndryshme, çfarë po shikojmë në Kishë? Në këtë Kishë. Përbuzje nga njëra palë edhe gjykim nga pala tjetër. Në fakt që rrallë se e shohim apo jo. Ta shohim shpesh. Por çështja është se si adreson apostulli Paul. Tani, ndërkohë që ne do të shikojmë pikërisht Romakëve kapitulli 14 vargu 1 deri te vargu 13 kapitulli 15, ndërkohë që apostulli Paul adreson këtë çështje, ne do të mësojmë parimet e zgjidhjes së konflikteve rreth çështjeve që në fakt nuk janë çështje thelbësore, por që shpeshherë çojnë në konflikte të kësaj natyre që ka përbuzje apo ka gjykimi ndës besimtarëve. Pra si duhet të veprojnë besimtarët më të rritur me besimtarët më të dobët, ose themi besimtarët, mos i përdorim fjalën dobët, por më pak të rritur, besimtarët të rinj. Pra si duhet të bëjmë në rast të konflikteve të tilla në Kishë, kur çështjet nuk janë çështje doktrinare dhe nuk janë çështje mëkati. Si e përlëvdojmë Jezu Krishtin në këto raste? Çfarë përgjegjësie ne kemi? Çfarë përgjegjësie keni ju? Edhe në fakt, çfarë do të bëjmë tani si fillim para se të shkojmë në tutje për ta parë, le të shkojmë te Romakëve kapitulli 14, nëse nuk e keni hapur tashmë atje. Për Romakëve kapitulli 14, do të lexojmë vargjet 1 deri në 12. Pra Romakëve kapitulli 14, vargjet 1 deri në 12. Në fakt le të lexojmë ato, do të përgjigjem këto dritat, s'më shikojnë mirë mua, se unë nuk e shikoj dritat, por shikoni çfarë thot apostulli Paul. Pranojeni ato që është i dobët në besim, pa e qortuar për mendimet. Njëri beson se mund të hajë gjithçka, tjetri duke qenë i dobët ha barishte. Ai që ha të mos e përbuz atë që nuk ha, dhe ai që nuk ha të mos gjykojë atë që ha, sepse Perëndia e ka pranuar. Kush je ti që gjykon shërptorin e tjetrit? A qëndron ose rrëzohet, është puna e Zotit, por ai do të qëndrojë, sepse Perëndia është i fuqishëm ta bëjë atë të qëndrojë. Njëri e çmon një ditë më shumë se tjetrën, tjetri çmon të gjitha ditët njësoj, një lloj. Gjithë secili të jetë plotësisht i bindur në mendjen e vet. Ai që e çmon ditën, për Zotin e çmon. Ai që nuk e çmon ditën, për Zotin nuk e çmon. Kush ha, për Zotin ha, sepse i falet nderit Perëndisë. Dhe kush nuk ha, për Zotin nuk ha, dhe i falet nderit Perëndisë. Sepse asnjë nga ne nuk jeton për veten e tij dhe askush nuk vdes për veten e tij. Sepse edhe nëse jetojmë për Zotin. Edhe nëse vdesim për Zotin. Pra edhe nëse jetojmë ose vdesim, të Zotit jemi. Sepse për këtë edhe vdiq Krishti, dhe u ringjall, u kthye në jetë, që të zotërojë edhe mbi të vdekurit, edhe mbi të gjallët. Por ti, përse gjykon vllahën tënd? Ose
Edhe ti, përse e përbuz vllahën tënd? Sepse të gjithë do të paraqitemi përpara fronit të gjykimit të Krishtit. Sepse është shkruar, rroj unë, thot Zoti, se çdo gjuhë do të ulet para meje, dhe çdo gjuhë do të përlëvdojë Perëndin. Kështu pra, secili nga ne do të jap llogari për veten e vet. Amen. Kjo është fjala e Perëndisë për ne sot, le lutemi së bashku. O Atë dashur qellor, ne vim në praninë të Shenjtë. Na folo Zot përmes saj. Ne afrohemi përpara Teje, dhe fjala jote si bitë tu për të dëgjuar se çfarë ti ke për të thënë, me kënaqësi, me gëzim, me besim, se çfarë do na thuash. Edhe o Zot ti gjithmonë na don edhe. Dhe gjithmonë do të na flasësh fjalë që janë për ingrahimin ton, për nxitjen ton, për ndryshimin ton, për pajisjen ton. Na jep vesh për të dëgjuar. Le ta dëgjojmë atë si fjala jote. U lartësoft emrit, në emrin e çmuar të birit të dashur lutemi. Amen. Mirë, nëse do t'i bënim një përmbledhje këtyre vargjeve, këtyre pasazheve më saktë. Mesazhi këtyre vargjeve është ne si pjesëtarë të familjes Perëndisë që kemi njohur hirin e tij aq të madh të pashterueshQëm, Perëndia na thret që në çështjet që nuk janë thelbësore, pranojmë njëri-tjetrin ashtu që ai na ka pranuar në Krishtin me anë të hirit të tij. Edhe në fakt do shikojmë ose më saktë gjejmë 3 arsye kryesore pse të gjithë besimtarët duhet pranojnë të gjithë besimtarët e tjerë. Le të marrim secilin prej këtyre arsyeve kryesore pse ne duhet pranojmë të gjithë besimtarët e tjerë. Pse duhet pranojmë njëri-tjetrin? Arsye e parë, mirëprisni njëri-tjetrin sepse Perëndia ju ka mirëpritur ju dhe gjejmë pikërisht këtë në vargjet 1 deri në 3. Pra edhe një herë, Perëndia na ka pranuar neve secilin prej nesh në hirin e tij dhe ne qëndrojmë si besimtarë për shkak të hirit të tij. Dhe nëse ne nuk pranojmë njëri-tjetrin, në fakt po dalim kundra Perëndisë. Që ati që na ka mirëpritur neve, na ka pranuar neve, edhe ai na ka pranuar neve jo sepse meritojmë, jo se kemi bërë ndonjë gjë për ta merituar ose për një arsye të veçantë se kush jemi ne, por ai na ka pranuar neve vetëm me anë të Krishtit, neve mëkatarët. Ne jemi pajtuar me Perëndin. Ne qëndrojmë me anë të hirit të tij. Ne jemi mirëpritur nga Perëndia në familjen e tij. Dhe le të jemi si Perëndia ynë, si Ati ynë qiellor me njëri-tjetrin. Edhe le ta shikojmë më konkretisht këtë. Le ta shikojmë pra këtë arsye të parë të zbatimit të Ungjillit në këtë rast konkret. Pra, vinëre, pali megjithëse u drejtohet 2 grupeve, ai në fillim i drejtohet grupit të besimtarëve të fortë, të rritur në besim, pastaj u drejtohet grupit që janë besimtarët më të dobët ose më të rinj, le të themi më mirë. Edhe arsyeja është sepse besimtarët më të rritur sigurisht që kanë përgjegjësi më të madhe se sa besimtarët që janë më të dobët, apo jo, si mendoni ju? Që ose jeni rritur me besim, ju keni më shumë kohë në besim, edhe keni përgjegjësi më të madhe, edhe kërkohet më shumë prej jush. Kështu që është e rëndësishme të nisemi gjithmonë nga kjo pikë. Edhe shikoni pak më vonë si drejtohet apostulli Paul. Ai u drejtohet duke u thënë: "Pranojeni atë që është i dobët thot në besim." Tani, vjen re që fjala pranojeni nuk është sugjerim, pra Pauli nuk thot po ju sugjeroj ta pranoni, por në fakt është urdhërim që besimtarët më të fortë të pranojnë më të dobtit dhe vjen re që është në kohën e tashme. Vazhdoni të pranoni, të mirëprisni pra njëri-tjetrin. Tani folja pranoj në dhjetën e re, që është përdorur këtu dhe në tërësi gjithkund, është një folje në diatezën, një diatezë që në fakt në shqip nuk kemi, sa pak në sa diun pak në sa e njohim shqipen, që në fakt na sugjeron që ne pranojmë këtë personalisht me dëshirën tonë. E njëjta folje në fakt është përdorur edhe te Romakëve 15:7. Shikoni pak Romakëve 15:7 dhe është duke referuar pikërisht këtij kuptimi që po na thot apostulli Paul. Lexoni Romakëve 15:7. Prandaj thot pranojeni njëri-tjetrin sikurse edhe Krishti na pranoi thot për lavdinë e Perëndisë. Tani vjen re më tutje fjala tjetër që gjejmë në këtu është i dobët dhe në greqisht nuk është në fakt mbiemër, por është folje pjesëtare që në fakt më mirë do të ishte përkthyer pranojeni atë që po tregohet i dobët në besim. Dhe këtu gjithashtu fjala besim është në trajtën e shquar dhe nuk e ka fjalën për besim, domethënë shpirtëror, sa i fort, por e ka fjalën me të kuptuarit e besimit, që do thotë që ka të bëjë me të kuptuarin e të vërtetës së plotë të Ungjillit, pra të kuptuarin e Ungjillit, rrjedhimi që ai ka për jetën time personale. Pra në fjalë tjera, këta besimtar akoma nuk e kanë kuptuar se që Ungjilli i Jezu Krishtit do thotë që je i lirë të hash çdo ushqim. Pra nuk ka më, Jezu Krishti ka
i ka përmbushur të gjitha ligjet e dhjatës së vjetër për sa i përket ligjeve të ushqimit. Por ata duket që nuk ka kuptuar akoma. Dhe pali çfarë thotë? Mos i përbuzni këta besimtarë. Domethënë, tu themi që janë të trash, nuk marrin vesh. Apo jo, si mendoni ju? Në rastin e tyre, edhe një herë nuk po kuptonin rrjedhimet e Ungjillit. Kështu që si duhen trajtuar edhe një herë ato besimtarë që nuk i kuptojnë. Ne kemi një besimtar në Kishë, nuk është duke që ka vështirësi të kuptojë, nuk e ka kuptuar tamam rrjedhimet e Ungjillit në jetën e tij praktike. Pali thotë, pranojeni atë që po tregoti dobët në besim. Apo në besimin. Pra duhet i trajtojmë me hir, siç Zoti na ka trajtuar, na ka mirëpritur neve në hir. Por mbani mend që ai po fliste për çfarë besimtarësh, për judejnë, edhe judejnë, që në fakt janë të dobët në të kuptuarit dhe të jetuarit e besimit të tyre në mënyrë praktike. Kështu që besimtarët e tillë çfarë duhet bëjmë? Çfarë duhet bëjmë secili prej nesh? Si thot apostulli Paul, duhet të pranojmë njëri-tjetrin me dashuri, ne që jemi më të rritur, ata që janë më të rinj, më të dobët. Kjo nuk do thotë që ne nuk e flasim asnjëherë për këtë çështje me fjalë tjera. Pra nuk diskutojmë asnjëherë për lirinë që kemi në Krishtin, pra nuk do thotë që ne nuk flasim asnjëherë me këtë besimtar për të ndihmuar për të kuptuar rrjedhimet e Ungjillit, por ai po thotë që shikon, nëse ata nuk e kuptojnë, çfarë thotë? Ai thotë ne duhet që të nuk është një mundësi për ne për të gjykuar ata. Do të nuk është një mundësia jonë për të përbuzur ata, këta kuptojnë. Por është aspër të themi që këta janë pa zhvilluar mirë ose pa rritur mirë. Pra, të shikojmë as në mendjen tonë, as në mënyrën praktike. Pra në fjalë tjera, ato kanë këta opinionet, nuk kanë arritur në kuptimin e gjërave si duhet, por ata sinqerisht duan të bëjnë atë që është e drejtë. Dhe Pali thotë që nuk ka arsye pse të mos i pranojnë. Pra ai thotë, pranojnë atë që dobën në besim, pa i qortuar për mendimet. Pranojeni pa i qortuar. Dhe fjala e qortuar në shqip në fakt do ishte ndjegesë do ta them këtë, më mirë dhe më saktë është pa i gjykuar për mendimet. Ata që kanë mendime të tilla, pra që nuk arritur në këtë kuptim, nuk ka pse të gjykojmë me ata. Tani, ideja e fjalës këtu edhe një pranojeni ka kuptimin e mirëpritjes së tyre. Ti mirëpresim ata, jo në kuptimin thjesht të durojmë ata. Ky s'kemi çfarë bëjmë, tani duhet me duru këtë. Jo thot, pranojeni vazhdimisht me pritjen e si pjesë e familjes së Perëndisë. Ata janë pjesë e familjes së Zotit që vetë Zoti i ka pranuar. Kush jemi ne që të mos i pranojmë? Kush jemi ne që të mos i mirëpresim? Dhe shikoni tani vargun 2. Shikoni vargun 2 çfarë thot më tutje. Për çfarë bëhet fjalë debati midis tyre? Njëri beson që mund të hajë gjithçka, tjetri duke qenë dobët thot han vetëm parisht në fakt kuptimin han vetëm si vjen, më shih më mirë. Han vetëm perime. Ndosë nuk është ideja këtu e barishtëve. Në vargun 2 dallojmë që grupi i të fortëve hante gjithçka, ndërsa grupi i besimtarëve të dobët nuk hante asnjë ushqim që përmbante mish, ose që ishin mishra të ndaluar në dhjatën e vjetër, por që në dhjatën e re nuk janë të lejuara. Por ato kishin frikë se mund të ishin, siç gjejmë edhe në vende të tjera në dhjatën e re, që mund të ishin ushqime në fakt që u ishin sakrifikuar idhujve apo ishin përdorur në mënyrë imorale apo çfarë mund të jetë arsye tjetër. Tani, kjo ishte kthyer në fakt një shak divergjencë në këtë kishë. Imagjinoni sikur ne jemi, imagjinoni ne për një moment. Ne çdo muaj bëjmë atë drekën e përbashkët si familje, një herë në muaj. Imagjinoni që disa prej nesh në kishë nuk han mish derri dhe disa prej nesh han mish derri. Dakor? Edhe unë që nuk ha mish derri, për shembull them, që shiko, unë çfarë do lloj ushqimi që ka prekur mishin e derrit, unë nuk e ha. Edhe pala tjetër thotë. Tani çfarë do bëjmë ne? Do ndajmë mishin vetëm për atë? Domethënë çfarë do bëjmë? Do bëjmë ndarje të tilla? Domethënë komplikacione të kësaj natyre. Dhe ai që han mishin e derrit nga përbuzët nga ai që nuk e ha dhe ose e kundërta, edhe e kundërta tjetër pastaj është që gjykojmë ata që han mishin e derrit. Dakor? Ungjilli i Jezu Krishtit në dhjatën e re nuk ndalon më asnjë ushqim që është ndaluar në dhjatën e vjetër. Edhe ju më thoni, po çfarë problemi kanë këto besimtarë që nuk e kuptojnë? Ta kuptojnë, ta marrin vesh. Nuk është çështje thelbësore, apo jo?
Sepse Jezusi edhe një herë është përmbushje e të gjitha ligjeve. Por dhjata e re mëson që besimtarët edhe një herë mund të hanë çdo ushqim me falënderim duke falendëruar Perëndin dhe për lavdinë e Perëndisë, por kjo nuk fakti që ka disa që nuk ka hanë nuk do thotë që ne duhet ti gjykojmë ata ose ti përbuzim ata. Besimtarët për shkak që vinë me traditja judaike nuk besojnë që disa nga këto ligjet e dhjatës së vjetër janë anulluar ose nuk gjejnë më zbatim në dhjatën e re. Çfarë do bëjmë? Si do veprojmë? Në vargun 3 shikoni se çfarë thotë apostulli Paul më tutje. Ju drejtohet të dy grupeve. Edhe si u drejtohet? I jep arsyen pse ata duhet të pranojnë njëri-tjetrin. Megjithëse unë ka përmendur tash për cilën është arsye. Ai që ha mos e përbuz atë që nuk ha, dhe ai që nuk ha të mos gjykojë atë që ha, sepse Perëndia thotë e ka pranuar. Njëri grupi shikonte me neveri, pra edhe një herë ata që hanin çdo gjë, duke e parë vetë, mirë thash, dhe duke e parë vetën si të mençur dhe të ditur, kurse pala tjetër e gjykonte. Sikur ata po bënin një krim. Apostulli Paul çfarë po thotë? Është duke drejtuar të dy grupeve, që përbuzin apo gjykojnë njëri tjetrin, të ndalojnë së përbuzuri dhe të gjykuarin e njëri tjetrit. Asnjëri grup nuk ka justifikim për qëndrimin e tyre. Perëndia na ka pranuar thotë të dyet ne palët. Ai ka mirëpritur edhe ata që han ushqimin edhe ata që nuk e han ushqimin, me pritur në hirin e tij. Edhe ka pranuar në hirin e tij, në favorin e tij. Nëse Perëndia nuk e ka problem, kush je ti që sillesh ta bësh problem këtë? Nëse Perëndia nuk e ka problem, pse ti ke problem? Nëse Perëndia ka mirëpritur, pse nuk i mirëpret ti ata? Pra, edhe një kjo është çfarë po na thotë apostulli Paul. Tani përpara se të kalojmë tek arsyeja e dytë, çfarë do thotë kjo praktikisht për ne? Lejo të jap disa zbatime këtu edhe duhet që t'ju tërheq vëmendjen në këtë pikë. Ne duhet jemi të kujdesshëm sepse Kisha edhe një herë, le të keni parasysh që Kisha, të cilës pjesë jemi ne, familja kujt është? Familja e Perëndisë. Dhe secili prej nesh ka një atë të përbashkët, që kujdeset për të gjithë. Edhe ka një Zot në cilën ne jemi nështruar. Dhe duhet të pranojmë njëri tjetrin me shumë mirësi, sepse çdo njeri prej nesh është mirëpritur nga Perëndia në familjen e tij. Çdo njeri që ka besuar në Krishtin për shpëtimin e tij apo të saj, është bir apo bi i Perëndisë dhe Perëndia shikon me kujdes secilin prej nesh. Në fakt te Mateu nëse jam gabim, Mateu 18, Jezusi thotë që ai që skandalizon një nga këto të veçlit e mi dhe ka fjalën për besimtarët, thotë më mirë thotë ti lidhet një gur për qafe atij, se sa të skandalizoj thotë një nga këto të veçlit e mi. Pra vëllezër dhe motra, duhet të jemi shumë të kujdesshëm. Kur ne skandalizojmë një vëlla apo një motër në Kishë, Perëndia është duke vështruar. Perëndia është duke parë sepse Perëndia kujdeset për bijtë e tij. Ju kush prek vajzën time apo djalin tim apo djemtë të mit, ka problem me mua. Kush skandalizon bijtë apo bijat e Perëndisë ka problem me Perëndin vet, me atin e tyre. Ne duhet jemi shumë kujdesshëm. Gjithashtu, me lejoni të tërheq vëmendjen në këtë pikë. Kur vinë në takimet e Kishës, ne duhet kemi parasysh që vëllezër motra nuk jemi në autobus apo në avion. Që u flasim atyre që duam dhe nuk u flasim atyre që duam. U flasim atyre që na pëlqen dhe atyre që na intereson neve. Apo shikojmë një person të njohur dhe duam të flasim me këtë, na tërheq ky person. Kemi një tërheqje të veçantë, kemi një interes te ky person dhe flasim me këtë. Vëllezër motra, me lejoni të tërheq vëmendjen në këtë pikë. Kur ne mblidhemi si Kishë për të adhuruar Zotin dhe për të dëgjuar fjalën e Tij, për të nxitur njëri tjetrin, ne nuk sillemi si në autobus, nuk jemi në autobus, as në tren, as në avion. Ju mbase jeni një person që nga natyra juaj e keni të vështirë të flisni me njerëz pa njohur, që në fakt ju duken si pa njohur, janë në Kishë, por i trajtoni sikur janë pa njohur. Dhe sillni me ta sikur jeni në autobus, flisni me ta vetëm kur ju preferoni ose shiko, unë jam social, kështu që nuk flas me njerëz. E vërteta është që ne jemi mbledhur si familje e Perëndisë dhe nuk jemi në autobus. Prandaj ju nuk mund të zgjidhni me kë do flisni dhe me kë nuk do flisni. Me të preferuarit tuaj apo jo. Pra Kisha nuk është unë që takohem me njerëz e mi të preferuar që unë dua më shumë. Kisha janë të gjithë vëllezërit dhe motrat e Perëndisë. Kjo nuk thotë që nuk duhet të pëlqejnë gjithë njësoj, por edhe të gjithë këtu që kanë besuar në Krishtin janë fëmijë të Perëndisë. Duhet kuptojmë të gjithë dhe duhet kuptojmë këtë gjë që
gjithë ne që kemi besuar në Krisht, jemi fëmijë të Perëndisë dhe duhet i mirëpresim njëri-tjetrin si fëmijë të Perëndisë dhe si vëllezër dhe motra. Ne jemi në Kishë me njerëz që nuk e kemi zgjedhur ne, na ka zgjedhur Perëndia së bashku. Na ka dhënë së bashku për të na arritur. Krisht, njerëzit në cilët ti je në Kishë janë njerëz që Perëndia ka zgjedhur për ju, për të mirën tuaj, për të mirën tonë. Nga natyra jonë e vjetër ne menjëherë mund të fillojmë të gjykojmë. Ne hymë brenda në Kishë dhe fillojmë të krahasojmë veten me të tjerët ose mendojmë që se jemi më të mirë se të tjerët ose ne kemi diçka që ata nuk e kanë. Për shembull, ne mendojmë që unë kam njohuri biblike. Jam më i rritur nga ana shpirtërore. Ose për shembull, jam më i zellshëm se saj. Unë shërbej më shumë ose unë bëj këtë më shumë. Por ne kemi harruar që ne jemi pjesë e Kishës, jo nga merita jonë. Por jemi pjesë e Kishës, pjesë e familjes Perëndisë, është krejtësisht favori i Perëndisë ndaj nesh në Krishtin. Dhe sillëdhim ne nuk duhet ta shikojmë njëri-tjetrin në bazë të meritave apo çfarë gjëra ne shikojmë. Por ta mirëpresim njëri-tjetrin si fëmijë të Perëndisë. Ne nuk duhet të shikojmë njëri-tjetrin sipas statuseve tonë shoqëror. Pra Kisha nuk është statusi i të rinjve. Nuk është statusi i të rriturve apo i moshuarve, nuk është statusi i vajzave dhe statusi i shkollës lartë, i shkollës së ulët, i shkollës i Shkodrës, i Lezhës, i Zërqanit apo kush të di se kush mund të jetë. Kisha është statusi i fëmijëve të Perëndisë që janë mirëpritur nga Jezu Krishti dhe jemi familje, arsye pse jemi mbledhur së bashku është Krishti dhe s'ka të bëjë fare as me ka jemi, as se çfarë statusi kemi, asnjëri nga këto. Dhe si rrjedhim duhet të sillemi së të tillë në Krishtin. Kjo na fton neve të përshëndesim të gjithë në Kishë, të flasim me të gjithë në Kishë, sepse kemi nevojë për secilin prej nesh. Duke pranuar njëri-tjetrin siç na ka pranuar neve Perëndia. Fillo që sot, me dikë që ju zakonisht nuk flisni, apo s'keni folur mbas asnjëherë. Ne duhet të mirëpresim njëri-tjetrin për arsye tjetër përveç arsyes tonë kryesore se ne jemi fëmijë të Perëndisë. Pra vëllezër motra, lutuni çdo ditë kështu. Pra thoni kështu për Perëndi, më hap sytë e mi të shikoj të tjerët siç ti shikon, jo siç i shikoj unë. Pra mos e shikoj të tjerët me preferencat që ju keni, me interesat që ju keni, me qëllimet që ju keni. Kemi një qëllim përbashkët, të nxisim njëri-tjetrin, të duam njëri-tjetrin në dashurinë dhe veprat mira, të nxisim njëri-tjetrin për mbushim qëllimin dhe vizionin e madh që kemi si Kishë. Pra dhe në këtë kontekst ne jemi fëmijë të Perëndisë, jemi familje e Perëndisë, pra nuk ka të bëjë fare me asnjë që ajo është më i madh, është më i rritur. Ai ka Krishtin, mund të mësosh diçka prej tij. Ai ka një fjalë, Zoti pra ai çfarë na bashkon neve Krishtin dhe përmes njëri-tjetrit ne njohim Krishtin. Dhe kjo duhet na udhëheq, kjo duhet na drejtojë. Dhe kjo na çon neve te arsyeja e dytë pse ne duhet të mirëpresim njëri-tjetrin. Në vargjet 4 deri në 9. Perëndia na ka mirëpritur ne në mbretërinë e Jezu Krishtit si Zotin tonë, apo mbretërimin e Jezu Krishtit si Zotin tonë. Tani shikoni vargjet 4 deri në 9. Ne i lexuam pak më herët dhe shikojmë që Perëndia na ka mirëpritur ne në Krishtin si mbretin tonë. Tema kryesore e këtyre vargjeve kush është? Secili prej nesh jemi të Jezu Krishtit, i përkasim Jezu Krishtit dhe jemi shërbëtorë të tij. Ai na ka blerë neve me gjakun e tij. Apo jo? Shikoni pak edhe një herë vargun 3. Vargu 3 nga fundi thotë ne jemi mirëpritur nga Perëndia për çfarë? Që të nështrohemi drejtësisë Perëndisë, siç ne kemi mësuar te Romakëve 10:3, në mënyrë që ne, me bindjen e besimit, ti nështrohemi Jezu Krishtit si Zotin dhe shpëtimtarin tonë. Pra vëllezër motra, edhe një herë në Kishë, ne jemi pjesë e Kishës, mirëpritur nga Perëndia, në mënyrë që Zoti i jetës tonë të jetë Jezu Krishti. Pra i nështrohemi Jezu Krishtit, i takojmë Jezu Krishtit. Çdo gjë që jemi dhe kemi nuk vjen nga merita jonë, as nga dituria jonë, as nga mençuria jonë, por vjen nga Zoti, nga Hiriti, nga favori i tij ndaj nesh në Jezu Krishtin dhe kështu që ne duhet të shikojmë vetveten në këtë mënyrë. Perëndia na ka mirëprit tërësisht, jo në bazë të meritës tonë, por në bazë të meritës së Jezu Krishtit. Kështu që në këtë kuptim duhet ta shikojmë njëri-tjetrin. Pra vëllezër e motra, shikojeni njëri-tjetrin që mirëpritur nga Perëndia për të qenë pjesë e kësaj kishe, për t'ju nështruar Jezu Krishtit si Zot dhe shpëtimtar. Dhe çfarë do thotë kjo praktikisht? Shikoni çfarë thotë apostulli Paul në vargun 9. Dhe u flet të dy grupeve. Kush je ti thotë që gjykon shërptorin e tjetrit?
Perëndia na ka pranuar dhe ne të gjithë e përkasim Krishtit dhe të gjithë jemi shërbëtorë të tij edhe një herë. Pse? Sepse ai na ka blerë me gjakun e tij. Edhe si rrim, kush jemi ne të gjykojmë shërbëtorët e Krishtit? Çfarë të drejtë kemi ne? Në qoftë se qofshim të rritur apo qofshim të dobët, qofshim të ditur apo jo të ditur. Çfarë të drejtë kemi ne të gjykojmë shërbëtorin e një tjetri? Kush ta jep ty këtë të drejtë? Për çfarë mbajmë ne veten tonë? E mbajmë veten për Krishtin? Ne jemi shërbëtorët e tij. Jemi shërbëtorët e Krishtit. Kush mund ta marrë këtë guxim të gjykojë shërbëtorët e Jezu Krishtit, që ai ka blerë me gjakun e tij? Kush je ti? Apostulli Paul thotë një dhe një gjë tek para Perëndisë kapitulli 4 vargu 3 deri në 5. Në fakt, Korintasit për shkak të kohës nuk mund ta shikojmë. Korintasit po i gjykonin Paulin. Edhe thotë, shiko, asnjëri thotë nuk mund të gjykojë mua, thotë, as unë veten time s'mund ta gjykoj, vetëm Krishti. Unë jam shërbëtori i tij. Ai do të gjykojë nëse unë kam qenë besnik apo jo. Ai më njeh mua, ai më ka thirrur mua, ai më ka pajisur mua gjithë më radh. Dhe asnjë s'ka të drejtë të hedhë gjykim mbi mua. E apostulli Paul thotë në vargun 4, a qëndron më këmbë ose rrëzohet, është puna e Zotit të tij. Por ai që do të qëndrojë pse? Sepse Perëndia është i Zotit ta bëjë atë të qëndrojë në këmbë. Dhe zëmotra, Zoti është i Zotit i mbajtë vetët. Ai është shërbëtori i Zotit dhe Zoti do të kujdeset për të. Kush je ti që e gjykon atë? Pra nuk është puna jonë të gjykojmë ose kush do të qëndrojë në këmbë ose kush do të rrëzohet, sepse është puna e Zotit për t'i mbajtur ata. Ne detyra jonë është të nxisim edhe njëri-tjetrin sipas fjalës Perëndisë. Kur është ai që i ka mirëpritur, ai që i mban në këmbë, nuk na takon neve që gjykojmë edhe një herë shërbëtorët e Zotit. Sepse ata i përkasin atij. Dhe nuk jemi ne, nuk është puna jonë kjo. Ne vetë jemi shërbëtorët e tij. Të krishterët e tjerë unë as nuk duhet i përbuz, as nuk duhet i gjykoj. Se janë shërbëtorët e Krishtit. Pra dhe ne nuk duhet marrim rolin e Krishtit. Dhe ne nuk mund të luajmë rolin e Krishtit ndaj njëri-tjetrit. Ne nuk duhet të sillemi te njëri-tjetri si ato fëmijët e vegjël. Nuk e di keni parasysh ato fëmijët e vegjël që kur largohen prindrit, njëri prej tyre fillon të bëhet babai, njëri prej tyre fillon të bëhet nëna. Edhe kur vjen, ose më thakë në prind, shiko, ose bëj këtë ti se ti se sillo mirë se domethënë fillojnë sillen si prindër. Kur në fakt roli i tyre janë vëlla dhe motër. Apo vëlla e vëlla. E njëjta gjë ndodh shpesh herë edhe me ne. Zoti na ka shpëtuar, ai është që na mban dhe nuk ka asgjë që mund ta ndajë neve nga dashuria e tij, kemi mësuar te Romakëve kapitulli 8 vargu 35 deri në 39. Kush jemi ne të gjykojmë tjetrin? Pastaj vinte vargu 5 deri në 9. Shikojmë rrjedhimin që vjen në vargu 5 deri në 9. Çfarë qëllimi ka çdo besimtar? Shikoni pak vargun 5 në mënyrë të veçantë. Sepse dikush e çmon një ditë më shumë se një tjetër. Pra, le të themi kemi një grup në Kishë që e çmon ditën e shtunë, si ditë e shenjtë, po e çmon për kë? Për Zotin. Por ai që thotë që shiko se dita e shtunë nuk është ditë e shenjtë, sepse gjithë ditët janë njësoj, gjithë ditët janë të shenjta, ai nuk e çmon për Zotin. Apo jo? Pra të dy nuk e çmojnë për Zotin. Edhe çfarë thotë Pauli? Dhe tjetri çmon të gjithë ditët njësoj. Gjithsesi thotë të jetë plotësisht i bindur në mendjen e tij. Por çfarë është e rëndësishme? Të jeti secili prej atij, të jeti bindur në mendjen e tij. Çështja është që disa besimtarë me traditë judaike besonin që duhet i përmbaheshin festave të shenjta të dhjatës apo ditëve të shenjta të dhjatës së vjetër. Por besimtarët e dhjatës së re, që në fakt vinin me përjardhje, dhe këta ishin besimtarët e dhjatës së re, por që kishin traditë nga judaike, por besimtarët që ishin jo hebrej, domethënë kishin kuptuar fare kollaj këtë që nuk ka më ditë të shenjta, gjithë ditët janë njësoj. Gjithë janë të shenjta. Gjitha jetojnë për Zotin. Por si duhet veprojnë në këtë rast? Parimi kryesor cili është? Çdo besimtar është parimi kryesor i çdo besimtari cili duhet jetë. Pra në rast të tillë kush duhet, çfarë duhet të ketë? Ai që nuk ha, por që t'i pëlqejë Zotit. Po edhe ai që ha, por që t'i pëlqejë Zotit. Ai që e mban të shtunën të shenjtë, e mban për Zotin. Ai që nuk e mban pra për Zotin. Pra cili është çështja parimi kryesor? Pra dhe një zgjidhje në një çështje. Apo përpiqemi të pëlqejmë Zotit, apo përpiqemi të bëjmë ato që nderon Zotin. Pra duhet të pyesim veten tonë, apo jetojmë për atë. Pra ky është parimi, në fakt që quhet ndryshe parimi i ndërgjegjes. Nëse unë besoj se diçka
e çnderon Zotin Jezus, pra le ta përpiqem të kuptojmë. Nëse unë besoj që ajo çfarë unë dua të bëj, e nderon Jezu Krishtin, dhe unë nuk e bëj, çfarë jam duke bërë? Si mendoni? Unë jam duke rebeluar ndaj Jezu Krishtit. Sepse unë besoj që kjo gjë duhet bërë për Jezu Krishtin dhe unë nuk e kam bërë, jam i bindur që duhet bërë, pavarësisht se edhe mund të jem i bindur gabimisht që duhet që duhet bërë, por ama dhe nuk e bëj, unë fakt po çnderoj Jezu Krishtin, sepse unë po rebeloj ndaj tij, problemi im është rebelimi ndaj tij. Pra unë me besim, megjithëse kam besimin që duhet bërë për atë dhe unë nuk e bëj, është çnderim ndaj Jezu Krishtit. Edhe ai që thotë që po unë nuk e mbaj këtë ditë, dhe ai e mban atë ditë, sikur të ishte e shenjtë, fakt kur nuk është e shenjtë, ai prapë po çnderon Jezu Krishtin, sepse ai beson që shikoj se po ta mbash, është çnderimi i Jezu Krishtit. Pra cili është parimi kryesor? Në gjithçka ne përpiqemi të pëlqejmë Jezu Krishtin. Ndërgjegja edhe një herë është që ndërgjegja mund të gabojë edhe një herë. Por ndërgjegja është mënyra si i flasim vetes dhe arsyeja brenda vetes tonë që ne i bëjmë gjërat. Kështu që po flasim për një çështje edhe një herë që fjala e Perëndisë nuk është e qartë. Fjala e Perëndisë as nuk ndalon në mënyrë eksplicite, as në mënyrë, domethënë që gjejmë një urdhërim, sigurisht që është rrjedhim, por nuk thotë në mënyrë specifike mos hani më ushqime. Ose diçka të kësaj natyre, ose pak në besimtarët nuk e kuptojnë. Po marrim si shembull, nuk po hym tani konkret, dikush mund të thotë që shikoj se nuk është vërtet. Nuk po hyn atë temë. Çfarë po themi? Apostulli Paul po thotë që çfarë do gjëje që ne po bëjmë, ta bëjmë me ndërgjegje çfarë? Të pastër, sepse besojmë që ajo çfarë ne po bëjmë, apo çfarë ne nuk po bëjmë, e nderon Jezu Krishtin. Edhe apostulli Paul ka folur faktikisht për ndërgjegjen, tashmë te Romakëve 13:5 ku thotë që ne t'i bindemi autoriteteve, thotë për hir të ndërgjegjes tonë. Edhe shikoni në fund të kapitullit, në fakt, në fund të vargut 5. Ai thotë që secili të jetë plotësisht i bindur, thotë në mendjen e tij. Dakor? Do përpiqem ta mbarojmë këtë pikë, nuk do ta mbarojmë të gjithë mesazhin mbas po shqetësoni, por do përpiqem të mbarojmë këtë pikë pa mbaruar pikën e tretë. Por le të shikojmë, le të përpiqem të kuptojmë këtë pikë. Çfarë po thotë apostulli Paul është që çdo gjë që ne bëjmë duhet të jemi plotësisht të bindur kur ne e bëjmë. Në gjithçka që ne bëjmë apo nuk bëjmë, duhet të jemi të bindur që është sipas fjalës së Perëndisë ose nuk duhet ta bëjmë ose duhet ta bëjmë. Pra kjo është çfarë na mëson apostulli Paul. Jezusi është Zoti ynë dhe çfarë do që ne bëjmë apo nuk bëjmë, duhet sigurohemi që është sipas fjalës së tij. Nëse e nderon atë apo nuk e nderon atë. Çdo besimtar i vërtet duhet të udhëhiqet nga ky parim. E nderon Krishtin, nuk e nderon Krishtin. I shërben Krishtit, nuk i shërben Krishtit. Pyetja që un kam për secilin prej nesh, edhe për veten time është çfarë parimi udhëhiqemi ne në gjërat që ne bëjmë çdo ditë në jetën e përditshme. Dhe shikoni fakt vargjet 6-8 apostulli Paul e zgjeron më shumë këtë. E gjithë jeta krishtere çfarë duhet të jetë thotë Zoti, çfarë thot apostulli Paul? Gjithë jeta krishtere duhet të jetuar në praninë e Jezu Krishtit, që ai po na shikon, dhe duhet të jetuar në nderim të tij. Edhe kush është Zoti ynë? Pyetja ime është kush është Zoti juaj? Pra lejon të bëj diçka shumë të thjeshtë, kush është Zoti juaj? Dhe shumë prej nesh mund të thonë po Jezu Krishti. Pyetja që un kam për ju, nëse Jezu Krishti është Zoti juaj, pyetja ime është kjo. Po ju përpiqeni të pëlqeni vetes tuaj apo përpiqeni të pëlqeni Zotit Jezu Krisht? Çfarë udhëhiqeni ju kur përpiqeni të bëni gjërat? Çfarë i pëlqen atij apo çfarë nuk i pëlqen atij? Çfarë i shërben atij apo çfarë ju shërben juve? 5 herë apostulli Paul në këtë vargje ka përdorur këtë fjalën, këtë shprehje për Zotin. Dhe në fund fare na ka thënë përsëri ne që i përkasim Zotit. Fjalë për fjalë të Zotit, sepse edhe një Perëndia na ka shpëtuar ne, na ka blerë me gjakun e birit të tij në mënyrë që të jemi të Jezu Krishtit. Por dëgjoni pak te Psalmi 2:10-11, psalmisti thotë kështu: "Shërbeni me frikë Zotin dhe gëzohuni me dridhma. Nënshtrohuni birit që të mos zemërohet dhe të mos vdisni rrugës, sepse zemërimi i tij mund të mbizet në një çast. Luma ata thotë që gjejnë stret tek ai." Pra ata që nuk i hanë ushqimet, nuk i hanë ushqimet sepse ata duan të nderojnë Jezusin. Kurse ato që i hanë ushqimet, duan të nderojnë përsëri Jezusin. Pastaj në vargun 7 na kujton që kur ne
nuk jetojmë për Krishtin, në fakt nuk po jetojmë për veten tonë. Nëse Jezusi është Zoti ynë, ne duhet jetojmë për nderuar dhe lavdëruar atë. Pastaj shikoni se çfarë thonë Biblia. Sepse asnjë nga ne nuk jeton për veten e tij dhe askush nuk vdes për veten e tij. Pra ne nuk jetojmë për nderin tonë, i përkasim Krishtit. Çdo gjë që ne bëjmë, ose nderon Krishtin, ose çnderon Krishtin. Ose është për ne, ose është për atë. Përsëri shikoni vargun 8, sepse edhe nëse rrojmë për Zotin, dhe nëse vdesim për Zotin. Pra edhe për të rrojmë ose vdesim, të Zotit jemi. Pra çfarëdo që bëjmë ne si besimtarë duhet të udhëhiqet pikërisht nga kjo gjë. Ai nderon Krishtin, ai bindemi fjalës Krishtit. A është për nderin e Krishtit, a është për lavdinë e tij. Gjithçka që ne bëjmë duhet ta bëjmë sepse ne i përkasim Krishtit, jemi të tij. Ai është Zoti ynë. Pra pyetja edhe një herë shtrohet shumë kollaj. Apo jetojmë ne për jetën tonë, për veten tonë apo për atë? A është ai Zoti i jetës tonë apo jo? Edhe një herë nuk është çështja, edhe një herë kush themi që është Zoti ynë? Se ne mund të themi që Jezusi është Zoti im, por pyetja është kujt i bindem unë realisht? Nëse unë i bindem Jezu Krishtit, fjalës tij, ai është Zoti im. Nëse unë i bindem vetes time, atëherë Zoti im është vetja ime. Nëse themi që Jezusi është Zoti ynë, atëherë ne duhet i bindemi atij. Pra ky në fakt çfarë është thelbi i mëkatit? Pra thelbi i mëkatit nuk është bëj këtë mos bëj atë. Thelbi i mëkatit është që kush do të jetë mbret? Do të jetë Jezu Krishti apo do të jem unë? Do të bëhet si thot ai apo do të bëhet si them unë? Jeta krishtere pra është bindje ndaj Jezu Krishtit, është bindje ndaj fjalës tij. Kështu që pyetja shtrohet edhe një herë kujt po e bindemi? Apo jetojmë për vete apo jetojmë për atë? Dhe në vargun 9 shikoni përsëri. Na tregon arsyeën e vdekjes dhe ringjalljes së Krishtit. Përsëri është një mesazh i mirë që na kujtohet përsëri për ringjalljen e Krishtit dhe vdekjen e tij. Sepse për këtë edhe vdiq Krishti dhe u ringjall u kthye në jetë. Pra dhe se motra, pse vdiq Krishti dhe pse u ringjall Krishti? Shikoni vargun 9. Që të zotëroj edhe mbi të vdekurit, edhe mbi të gjallët. Jezusi vdiq pra që ne të përkasim atij për gjithmonë. Edhe patjetër që mbas vdekjes ne do të vazhdojmë të jemi me Krishtin, sepse edhe një ditë ne do të ringjallemi me trupa të ri. Sepse Jezusi nuk është Zoti të vdekurve. Perëndia nuk është Perëndi të vdekurve. Perëndia është Perëndi të gjallëve. Kështu që Jezusi u vdiq dhe u ringjall që ne përgjithmonë të përkasim atij. Pa le të mos harrojmë se kush jemi dhe kujt i përkasim. Në fakt, mu të buletini keni një varg që thotë të faqja e parë e buletinit. Në fakt, është një varg që unë herë pas here ju kujtoj që vargji që ne duhet të kemi parasysh. Sepse dashuria e Krishtit do të na shtrëngon, sepse kemi arritur në konkluzionin se nëse një ka vdekur për të gjithë pra kanë vdekur dhe sa ai ka vdekur për të gjithë, me qëllim që ata të cilët jetojnë të mos jetojnë më për veten e tyre, por për atë që vdiq dhe u ringjall për ta. Pra Jezusi vdiq dhe u ringjall për çfarë? Që të jetojnë për Jezusin, jo më për veten tonë. Kështu që fakti që ne i përkasim Jezusit do thotë që ne nuk ushtrojmë presion, vëllezër, një parim shumë i thjeshtë. Qose ne i përkasim Jezu Krishtit dhe jemi të Krishtit, nuk ushtrojmë presion mbi vëllezërit dhe motrat e tjerë në Kishë të bëjnë atë çfarë na duket neve vërtet. Por gjithmonë duhet i shtym të bëjnë atë çfarë lavdëron Jezu Krishtin, çfarë përlëvdon Jezu Krishtin. Të nxisim njëri-tjetrin atë çfarë përlëvdon, pra duhet hequr nga ndërgjegja në fund fare. Nuk duhet bëjmë asgjë kundër ndërgjegjes tonë. Megjithëse ndërgjegja jonë gjithmonë të hiqet nga fjala e Perëndisë. Le ta mbyllim me 3 zbatime. Fjala e Zotit na fton neve të shqyrtojmë jetën tona kush është Zoti i jetës tonë. Për kë po jetojmë sot? Apo i bindemi fjalës së Jezusit? Apo shërbejmë Jezusin? Apo nderojmë atë? Të shqyrtojmë fjala e Zotit na fton neve, ju fton mua. Që ka fushat jetës tonë caktuara që ne nuk po jetojmë në bindje ndaj Jezusit, po jetojmë sipas asaj çfarë ne duam, sipas planeve tona, sipas qëllimeve tona, sipas ambicieve tona. Edhe ai nuk sundon jetën tonë. Edhe unë ju ftoj sot që të shqyrtoni jetën tuaj, veten tuaj. Pra kush është një fushë në jetën tuaj që ju po jetoni si mbret i jetës tuaj, si Zoti i jetës tuaj. Edhe ju ftoj që të pendoheni, kërkoni hirat i të pendoni, Jezusi të jetë Zoti në çdo fushë të jetës tuaj. Edhe nëse ju jeni një person që jetoni për veten tuaj, në shërbim të vetes tuaj, nuk ju intereson jeta
jeta nëse e nderon Krishtin apo nuk e nderon Krishtin, nëse i pëlqeni atij apo nuk i pëlqeni atij, nëse i bindeni atij apo nuk i bindeni atij, nëse ju nuk jeni interesuar për mbretërinë e tij dhe lavdinë e tij, dhe ju asnjëherë nuk e keni qartë kokën për Zotin, kushdo t'i qafsh, ti je rrugës për në ferr. Pavarësisht se çfarë ju besoni apo mendoni për veten tuaj. Jezusi thot, jo çdo njeri që më thot mu Zot, Zot, do të hyjë në mbretërinë e Perëndisë, por kushdo që bën vullnetin e Atit tim që është në qiell. Vëllezër dhe motra, nuk duhet të ngatrohemi. Nëse jeta jo nuk është karakterizuar nga bindja ndaj Jezu Krishtit, duhet të pyesim vetveten nëse e njohim realisht atë. Vëllezër dhe motra, duhet të pyesim, a na intereson neve Kisha? A na intereson neve të shërbejmë Jezu Krishtit? Apo ne jemi interesuar të shërbejmë Jezu Krishtit për aq sa na shërben Jezu Krishti neve për qëllimet tona? Ne jemi interesuar për Kishën aq sa na intereson Kisha për qëllimet dhe planet tona, ambicjet tona që kemi. Nuk jam interesuar në fakt të shërbejmë Kishë, por jam interesuar aq sa vetëm marr atë që unë dua. Kam frikë se ju thjesht jeni një hipokrit, një interesatgji, asgjë më shumë. Dhe nuk jeni interesuar realisht as për Jezusin dhe as për Kishën, jeni interesuar thjesht për interesat tuaja. Edhe fjala e tij ju fton ju sot të pendoheni, dhe të jetoni realisht për atë që ju deshi dhe dha jetën e tij për ju. Pra le ta vendosim jetën tonë në vijim me fjalën e Zotit dhe që reflekton pikërisht që Jezusi është Zoti i jetës tonë. Që nderojmë Jezusin me jetën tonë. Edhe shiko, vëllezër motra, e di që her pas here unë mund të jemi ashpër në momente të caktuara, edhe mund të bëj edhe paralajmërime të forta. Por vëllezër motra, nuk do të doja kur asnjë nga ne vëllezër motra. Edhe ju mund të më qortoni që unë ka pasur raste kur kam qenë i ashpër, por qëllimi im që shpeshherë mund të qortoj ashpër është për të mirën tuaj. Pse? Sepse nëse jeni thjesht një ardhës në Kishë, dhe mund të vini edhe thjesht rregullisht në Kishë, kam frikë se do ta gjeni veten në ferr. Edhe unë nuk dua që ju të shkoni në ferr. Por nëse ju paralajmëroj për të mirën tuaj. Nëse një person është thjesht ardhës në Kishë dhe merr atë që do, dhe le atë që nuk i intereson, pavarësisht se çfarë i thotë që beson, kam frikë se ai nuk e njeh Krishtin. Jezusi do thotë, kur nuk të kam njohur ty, largohu prej meje shërbëtori lig. Prandaj vëllezër motra, mos e gjykoni veten tuaj me disa standarde që ju keni ngritur, që ju mendoni që jeni në rregull me Zotin. Pra preferencat tuaja, mendimet tuaja se çfarë është në rregull me Zotin. Nëse ju vërtet me jetën tuaj nuk i bindeni Jezu Krishtit, shërbeni Jezu Krishtit në Kishë, për qëllimet e tij, për planet e tij, unë do doja që ju t'jeni shpëtuar, unë nuk do doja kur që ju të shkonit në ferr. Por në qoftë, me lejoni të them që nëse ju thjesht asnjëherë nuk keni interes për shërbyer Krishtit, asnjëherë ose keni interes vetëm sepse keni interes prej tij, apo keni interes për Kishën vetëm për interesat që ju mund të keni personalisht. Kur ti do qofsh të fras në emër të Krishtit, të ndohu. Unë nuk jam këtu se as për të gjykuar, as për të ngritur kundër teje, jam pro teje. Duhet që ti jesh me Perëndin për gjithmonë. Por nëse jeta juaj është thjesht një jetë që thjesht bën gjëra si të krishterë apo ngjasojnë i të krishterë, kam frikë se do përfundosh në ferr. Në zemërim të përjetshëm, në mundim të përjetshëm. Dhe prandaj ju ftoj që seriozisht, jo për të shpëtuar ferrin, jo thjesht për të shpëtuar ferrin, por thjesht ajo t'ju tregoj juve që ju keni realisht nevojë për Jezu Krishtin. Të ktheheni te Jezu Krishti. Dhe të lutem më shumë. Vallë dashur me limin e pranimit të shenjtë. Jemi vazhdimisht të manitur nga Hirit në mëshira jote. Pas të lutem e Hirin të na ndihmoni të pranojmë njëri-tjetrin siç ti na ka pranuar. Dhe të vazhdojmë Zot të jetojmë për ty, për lavdinë tënde, lavdinë e birit të dashur. Bekoja Zot gjithë secilin. Edhe lutem në emër të Krishtit.